Driton Sulejmani, agroekonomist në lidhje direkte së bashku me Kronin. Kronin na siguron një intervist nga tereni, duke na treguar për ndikimin e pandemis në ekonomin e kulturave bujqësore. E kemi në lidhje Kronin dhe po e kaloj linjen me njëherë atje. Përshëndetje Shqipe, përshëndetje gjithë shikues të Klan Kosovës. Personazhi jam i sot më është Driton Sulejmani, nuk është profesor doktor si ai para prak, është magjister i agroekonomisë dhe kena tema kogja interesant me full me to të fillu prej ndikimit të pandemis në ekonomit bujqësore familjare e deri tek raportet eksport-import ose shumë çka tjetër. Mirë mëngjes Driton, më vjen mirë se të kam. Mirë mëngjes, mirë mëngjes shikuesve të Klan Kosovës. Driton, fillimisht a mundesh më tregu qysh ndikoj që kjo pandemi, gjithmonë po nalëm e të gastronomia. Gastronomia. Për realisht, një impact madhe ka dhe vetë gastronomia, e cila është dëmtu prej pandemis në sektor tjerë, e sidomos ata bujqësor. A mund është me të regu qysh ka ndiku në bujqësi deri tash, sidomos të ekonomit familjarë bujqësore? Po, realisht tash po kalon një vetë prej se kemi fillu të përballemi me pandemin COVID-19 dhe s'ka dyshim se ndikimi më i madh fillimisht ka qenë tek njerëz, sepse nuk kena ditë që po përbollemi me diçka të re, e natyresht se kjo ndikim pastaj në kuadër të zhvillimeve të ecurive, dhe më thonë ka pas ndikim gjithë sektorët e ekonomisë, të e përfshi edhe gastronomin, e si një prej hallkave, dhe më thonë zinxhirit të ekonomisë vendore, me thonë drejtën, ndikimi i gastronomisë ka pas ndikim të madh tek fermerët, dhe më thonë të prodhimtaria primare. Për shkak se shumë... Ves ta në nënkuptojmë, që do të thotë prodhimtaria primare? Është e hallka e parë e zinxhirit vlerës, më thonë atë ku fillon gjithë shka prodhimi, dhe më thonë fermeri, baza, nga ku fillon, dhe më thonë kultivimi, drithra, fruta perimeve, ata një pjesë të madhe të prodhimi tyre në veçantitë, më thonë të perimeve dhe frutave, e kam plasu në tregun vendor, e kryesisht në rrjetet e horekës, më thonë në gastronomi. Mirë po, me fillimin e pandemis, për shkak të masave kufizuse, atëherë, dhe më thonë, një mbu ndalesat të ndryshme nga me vendimet qeveritës, që mos me leju me punu shumë, dhe më thonë, sektor. Tu përfshi edhe gastronomin. Në këtë rast, dhe më thonë, fermert janë dëmtu, sepse nuk kam pas ku me plasu një pjesë të prodhimit tyre të përgaditur ose të planifikuar për ta ofruar për rrjetet e hoteleve, restorantëve. Cilët sektor ma konkretisht e kam pas, të cilët sektor ka pas impact ma të madhë kjo krizë? Nëse shumë në aspektin e përgjithë shumë, puna në bujësi nuk është ndalur fillimisht. Fermeri ka qenë ai që ka qenë vine part frontit për kunder që ka qenë fillimi i pandemis, për shkak se masat agroteknike të kultivimit të fruta o perimeve dhe drithrave nuk munden mundalu se ato nuk e njohin pandemin COVID-19, dhëtë mi kry operacionet agroteknike që ato mu kultivu. Edhe asë një prej fermerë nuk e ka ditë, ose agropërpunuzve nuk e ka ditë se sa do të zgjatë, dhe më thonë, situata me pandemin dhe kam fillu, kam vazhdu punën e tyre. Mirë po, si rezultat i blokimit të hallkave tjera të zinxhirit vlerës, pastaj ata kanë fillu të përballen me probleme. Tu fillu me mungesë shitje produkteve, disa shamull, disa fermer fruta perimet e tyre i kanë lënë pa vjel, për shkak se nuk kanë pas mundësi se ku ti destinojnë, si rezultat edhe i mungesës, më thonë, zinxhirit vlerës në industrinë e përpunimit, ruajtjes e kështu me radhë. Ndërsa sa i përket industrisë përpunimit ushqimit, ata e kanë rritur nivelin e tyre të prodhimit, për shkak se fillimisht me shfaqjen e pandemisë ka pasur një rritje të madhe të konsumit produkteve, domethënë esenciale ushqimore, e në veçanti domethënë të produkteve fruta perimeve të qumshit, dhe në produkteve të qumshit dhe të drithrave. Jemi dëshmitar të asaj që me radh kanë pritur për të marrë miell qytetarët nga frika, dhe më thonë se dhëtë mbesemi pa ushqime sa ne. Mirë po, deri sa kufint nuk janë të mbyllur, atëherë nuk kemi pse frigohemi për shkak se mundësia e importimit baza ushqimore është e lehtë. Ka pas shumë shqetësime prej fermerëve të cilët merren me sektorin e perimtarisë, po realisht nuk është sektori vetëm i dëmtuar, cila është gjendja e sektorëve të tjerë, të fillu prej industrisë mishit, qumshtit e tjerë, cilë ka qenë realisht impaktin në cilat lloj gjallesa? Fatkeqësisht
ndikimi i pandemis në vendin tonë, në sektorin e bujqësisë, si prodhimtarin primar, ashtu edhe në industrinë përpunuese, ka filluar të vrejet në 6 mujorin e 2 të vitit 2020. Atëherë kur ka ra fuqia blerëse nga qytetarët dhe kur një pjesë e zinxhirit vlerës në ekonomi, cilët janë konsumues tyre produkteve, nuk kanë funksionuar. Për shembull, tek prodhimtaria Bos, thamë edhe më herët që prodhimtaria fruta perime, veçanërisht në pak të blegtëria. Okay. Kam pas dëmë, do të thonë se kam pas ku mi dërgun treg perimet e tyre, sallat, sidomos sallata gjelbër për to që shkojnë më shumë në gastronomi për shkak të mbylljes dhe kufizimeve. Sa i përket pjesës blegtërisë, problemi janë shfaqur në dy sektorë, do të thonë te industria e përpunimit të qumshit, te prodhimi i qumshit e fermerët për shkak se industria e përpunimit të qumshit, një pjesë të madhe të prodhimit të tyre e ka dërguar tek gastronomia vendore. Sidomos djathrat. Djathrat janë absorbues të mëdhaj të qumshit, do të thonë marrin sasi të mëdha të qumshit për me prodhu një kilogram djath, varësisht nga lloji i djathit. Për këtë arsye janë krijuar stoqe shumë të mëdha që mos më lënë qumshin fermerëve, industria ka krijuar stoqe shumë të mëdha djathrave sidomos, si produkti vetëm që ka jetë gjatësi më të madhe për rujtje, duke menduar se do të kalon shumë shpejt kjo periudhë. Kur janë mbushur stoqet e industrisë përpunuese me djathra, atëherë kanë filluar të shfaqen probleme tek hallka e parë, te fermeri prodhues, sepse industria s'ka mujtë me absorbu më sasinë e qumshit, pastaj kanë filluar domethënë për disa problemet që kanë zgjatë rreth 3-4 muaj me dorëzimin e qumshit e tjera. Te industri, te sektori i mishit, vetëm më kët, kryesisht e kanë mbujtën fermer të cilët merren me rritjen e gjelleve të emta, sidomos me dele dhe nuk kanë mujt me stopu rritjen, a? Nuk kanë mujt me stopu rritjen e qengjave dhe të edhave, kecave, për shkak se kryesisht janë produkte luksit që janë shërbyer në restorante, në do mbledhje familjare në aja të ndryshme, pastaj në atë ku është bloku gjithçka dhe nuk kanë mujtë me stopu rritjen e qengjave dhe të edhave dhe ata pastaj kanë psu humbjen atë se për atë edhe i kultivojnë. Sa kanë diku edhe në shmem realisht, sa bletësat një litër shumë në shumic prej fermerit për krasim me ku ja, para pandemisë? Në 6 mujorin e 2 të vitit 2020, ka, në fund vetë, më thonë, në 4 ose 5 mujt e fundit, ka pas një ramje të çmimit të blerës, më thonë, të qumshit nga fermerat, për shkak se janë kriju stoqet mëdhaja nga industria përpunuese, si rezultat, më thonë, i ndikimit të pandemisë në sektorin që ata punojnë, ka pas një rënje të çmimit, domethënë për dikon 3 deri në 4 cent për litër. Mirë, po tani vetë se është stabilizuar, domethënë tregu në industrinë e qumshit dhe pritet që shumë shpejt me pas një ngritje të çmimit të blerjes nga industria përpunuese tek fermer, domethënë prodhimtaria primare blegtore. Tu e marr parasysh se i ofër fermave, ofër fermerëve, çka mendon, cilla do të ishte një zgjidhje për daljen nga kjo situatë e çuditshme, themi ashtu, të marr parasysh se kërkosh nuk po den saktë si më radhë. Por realisht nëse ne mbetemi duke u ankuar se ka ndiku pandemia tek ne na ka lënë mbrapa, atëherë pandemia jo vetëm neve, gjithë ekonominë botërore ka lënë mbrapa. Mirë, por nuk është tash ngushëllimi ju në ankesa. Ne duhet me ofru zgjidhje vetë vetës, më thonë që me alternativa që me funksionu edhe në këto forma që janë se gjitha investim që është bërë, sidomos në 20 vitet e fundit, në sektorin e bujqësisë në Kosovë, gjitha zinxhirët e vlerë, të fillu pe prodhimtarisë primare, dhe të industria përpunuese, atëherë në hujna me thonë që mu dërzu, më thonë, po du të me shiku alternativa që janë të shiku për fermerve edhe për industrisë përpunuese. Qëla është një ma atraktive që e këmë dëzhu? Por realisht është bërë riorganizimi prodhimeve cilat edhe është orientu tregu, dhe më thonë nga konsumi kryesisht i fresë të qytetarve që janë konsumet përdetshme. Fermert, për fatë mirë, kanë fillu vitet e fundit të kalojnë nga fermer për mbjetes kanë fillu të bëhen fermer gjysmë komercial dhe kjo ju ndihmon që më lehtë të përballojnë edhe këto kriza, domethënë të momentit që shfaqen në sektorin ku ata operojnë. Për fund kisha pyet, cilat janë kulturat
ma me Leverdin nga gjitha sektor, dhe me thonë, të cilat ju kështë preferu fermerve potencial me, me investu në to? Realisht gjitha kulturat bujësore janë kultura me Leverdi ekonomike. Mirë po, tash më varët vendi ku kultivuat, tash Kosova do të më orientu drejt kulturave ku ka avantajë krahasuse në raport me vendet tjera dhe ku ka se prodhimit është me e lirë në raport me prodhimit tjera. Basë informacionit cilat? Sektori perim kulturës, do më thonë përgjithsi, dominan për nga Leverdi ekonomike e prodhimit të kulturave, do më thonë të perim kulturës, po dhe të pemve drufrutore, gjithashtu dhe sektori pemve temta dhe bimve mjekuse aromatike po të reguhet vitet e fundit jashtë zakonisht i sukseshëm në fuqizimin ekonomik të fermerve që merën në atë sektor. Shukësaj edhe rritjen e eksportit, dhe më thonë të këtyre kultura dhe mundësisë bazës ligjore dhe pranimit të tyre nga vendet e bashkimit evropian, që në momentet kur kemi hiperprodhim, kemi mundësimi plasu edhe në tregun e jashtëm. Ndërsa fatkeqësisht prodhimet që lidhen me prodhimtarim blektorale kryesisht janë në tregun vendor dhe në disa vendet rajonit, Shqipëri, Maqedoni, Malzi, për shkak se certifikata shëndetësore veterinare të Kosovës ende nuk njën nga vendet e bashkimit evropian. Po ashtu Kosova ka nevojë ende me rritë prodhimtarinë e vetë blektorale, sepse nuk i mbulon kërkesat e nevojave të qytetarëve që janë më shumë se 60%. Do të thonë ka hapësirë ende më shtrin tregun vendor më zaventsu produktet e importit. Kur jemi te 60%, e kjo pjesa 40% çfarë mishi hën Kosova realisht është cilëtat? Realisht një pjesë e mishit që vinë si pjesë të më thonë mishi ngrirë që është, për ato nuk jam kompetent, nuk është agjencioni veterinës, ata mujnë me sqegu ma mirë, mirë po është fatkeci që prodhëntaria primarë, dhe më thonë blektëria, rritja e gjithë për mishë në Kosovë është në nivel shë në stadë shumë tëllë dhe kryesë është varëm nga mishi edhe i frastë edhe dhe më thonë gjeja e gjallë që importohet në vendin tonë. Mirë po vitet e fundit nuk mund të themi se nuk ka pas trend pozitiv, trendi ka qenë pozitiv i rritjes në krahasim me 10 vite për para. Nëse në statistika këto numra nuk na dalin të njëjtë, kjo nuk do më thonë që nuk ka pas trend pozitiv të rritjes në sektorin e bujqësis në Kosovë. Kjo ka ardhën, statistikat nuk po ndryshojnë si rezultati i ulljes e informalitetit. Nëse maheret ka pas kontrabandim shumë të madhë, konkretisht të viqave për therje, për mesh që ka qenë, tash niveli kontrabandës ka ra shumë edhe është rritën, dhe më thonë, formalizimi gjithë sektorëve në bujqësi, edhe atina përpunus, edhe prodhimtarisë primare, formalizimi sektorit, dhe më thonë, kanë diku, dhe më thonë, që mos duket shumë statistika këj numër, mirë, po në përgjithësi sektori bujqësis mund të themi se në Kosovë ka pas zhvillim pozitiv. Është shumë knatësimit, po asë mësafer së drita. Knatësia imja, faleminderit. Atëherë, shikues të nderuar, është ky Dritan Sulejmani. Besoj që kemi mujtë mi dhonë disa informacione rreth ekonomive bujtësore të marë parasysh se situata është kaqja delikate. Dherë në parasysin tonë të radhës, që shtatë dritoni, plëtsoni letrat edhe kujdesoni për vetën dhe shtetën.